Figura Mehmet Pash Dëralës, një prej firmëtarëve të aktit të pavarësisë dhe themeluesit të ushtrisë shqiptare, vjen në vëmendje përmes një ekspozite fotografike në kuadër të 175 vjetorit të lindjes së tij, sipas historianit dhe drejtorit të Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi. Figura Mehmet Pash Dëralës në periudhën e komunizmit u retushua. Në vitin 1992, me dekorimin e tij të asaj kohe, me rivlerësimin, shtyrjen e datës së krijimit të ushtrisë shqiptare, pra jo 10 korikun e famshëm të shtatit të ushtrisë të vitit 43, por datën 4 dhjetor 1912, doli në padhe kontributi i madh i Mehmet Pash Dëralës, për shkak edhe për një arsye shumë të veçantë, sepse është hartuesi i parë i rregulloreve të ushtrisë shqiptare. Pra ka dy të rregulloreve të shtabit përgjithshëm dhe rregulloreve së ushtrisë shqiptare, çka në të vërtetë e përbën atë një nga etrit themelues, le të themi, të ushtrisë shqiptare. Fotot dhe dokumentat e prezantuara për publikun shqiptar janë jo vetëm nga arkivat kombëtare, por dhe ato rajonale europiane. Një foto e rëndësishme, për shembull, është kjo e vitit 1899, ku kemi Mehmet Pash Dëralën, i cili është i ulur majtas së bashku me disa kaçak të zonës, po, pikrisht ai, i cili është i ulur me disa kaçak dhe komit shqiptar të asaj kohës, i cilët dallohen. Tu janë disa dokumente të rëndësishme nga arkivi austriak për krimtarin, për aktivitetin e tij patriotik, në cilët dëshmojnë se ai është një organizator i kryengritjeve të Kosovës dhe një nga njerëzit që ka dhënë një kontribut të çmuar në pavarësinë e Shqipërisë. Ekspozita do qëndrojë e hapur për 10 ditë në hollin qendror të Muzeut Historik Kombëtar.